Jo, prit tjera aty janë. Ruj cigare mi. Po, po, ka, ka. E jep ruja edhe i burrit. Mora një këti? Po Limi, a e lexon dot këtu apo jo? Jo, merre një Po, për po, vete. do ta lexoj këtu. Një jepja e Randit edhe Kemi ndajnë një zarf cigaret. nga Agaj. Okej. Kemi një zarf. Limit ja jap. Si, Nura, I mirë apo i keq? ka zarf Agaj. Lojë për gjithë. Pa të thoni një faleminderit. Andrea i Faleminderit Olga. More ti me më. Bravo. Jo, si ishte për besë, unë se pi. Se pi, se pi. Okej. Andrea. Njerëz kyçeni te zarfi. Lutem vëmendjen këtu. Po na fal. Tani, fermer. Cezar, Agaj ka vendosur të realizoni një sfidë inteligjence. Ju duhet të ndaheni në dy grupe. Vetëm? Familja Dhomri, familja. Grupi një është Big Mama, Erandi, Elinara, Andueli, Ylli dhe Nur. Këtu jemi ne? Okej? Dhe në Grupi 2, Andrea, Casey, Frederik, Ester, Ron, Gani dhe Alba. Ju duhet të mblidheni me grupin tuaj në dy ambiente të ndryshme të fermës. Do të nisni dhe do përfundoni diskutimet me rënien e gongut. Çfarë diskutim? Ja. Në Hajde, përfundim Prit. të tij do të keni mundësinë të jepni vetëm nga një përgjigje për secilin pyetje. Do të thënë është tip quizi, Pyetjet e bën ti. po është një sfidë inteligjence. Tani ne duhet të ikim sa më larg, Po. mos na shohin. Sa po prit, të zarfin të keni lexoj. përfunduar, duhet të mblidheni të gjithë në living Por e basta ku? dhe kryefermieri gjen se cili prej jush i është përgjigjur sakt më shumë pyetjeve dhe shpallet fitues. Grupi humbës do të pres një dënim nga Agaj. Do ta bëjmë kështu, Basta ku ishte kjo? a ta bëjmë një një grup të shkojmë të do me jo me një një rrim këtu. Po gjetë se ekipi. Grupi i parë ne jemi këtu me cërin. Shka çak mok më vllai. Agaj basta nuk e kemi në... Gjeve ne, Big Basta nuk është, a? Bravo. Do të thotë se kanë shkruajt emrin, por ja ti numëroj unë 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7. Do me thonë, Basta Big Basta do jetë me grupin e parë. Që të bëni 7 7 Me ne. Big Basta është me Big Mama. Big Basta, Me Big Mama është apo? Unë di Big Basta. Na ngatrojnë ne, e shohim Big Mama mendon se kanë shkruar. Andueli, edhe Nura. Nuk ishte shkruajt pra, por janë në dy grupe, njëri ka 6, njëri ka 7, kështu që do të shohim që janë 6. Logjikisht. Se jemi 14 për beshkimin që Çdo fermer individualisht ka mu përgjigj. Jo, po rrim ne grupi i parë, Çdo shkoni në grup- grupi i Hajde dytë. grupi i dytë, shkojeni shkoni Për mbrapa. çdo pyetje Frederik. do do jepni vetëm një përgjigje. Ju e e diskutoni Po, bashkë, një vend edhe një ju jepni përgjigje. vetëm një përgjigje. Sikur herën e kaluar. Ku i kena pyetjet? Do Jo, të prit, prit. Riku është tash grupi Në tjetër momentin shkojnë që ne. bjen gongu, unë ju jap pyetje, dy grupe. Bravo, okay. Ai Do me futemi thonë, brenda. njëri grup mund të qëndroj këtu, njëri mund të qëndroj tek living. Na shkojmë te living ne. Nuk janë të njëjtat pyetje. Nuk janë të njëjtat pyetje. Atë nuk e di akoma. Ti je me ne. Me Big Grupi i dytë kush është? Kush është grupi i dytë shkoni mbrapa me Frederikun. Hajde grupi i parë futemi brenda. Përmende emrin. Grupi i Andrea? dytë është Andrea, Mbrapa shkoni. Casey, Frederik, Ester, Ron, Gani dhe Alba. Ah, nëse keni Alpet keni mua. Po do ja jap unë në momentin që bjen gongu. Brenda do shkojmë banjë. Keni mua jo, keni. Vetëm dëgjoj, mund të të them diçka? Profetin du. Mund të ketë Profetin Ndoci. E ngjove? Mund të kemi një dëshmitar nga grupet për shembull? Jo, unë jam kryefermieri që Po se mos ja bën me shenjë. Jo, se mos ja Jo, bën jo, Alpes, shiko. mos ti më Alpes. unë do ju jap pyetje Kamerat janë me dëshmi. flet. Kanë bajë Dy me mua ti? grupeve. Nuk ka alternativa. O grupi, nuk ka alternativa. Ka e more vesh ti më. Çfarë di Është pyetja, ne diskutojmë në grup si do japi thonë, përgjigjen, keni ja vetëm një japi përgjigje. përgjigjen edhe vlerësohet. Po jo. Po. Do me Hajde thonë, në grupi i dytë. Jo, Big Basta me neve je. Grupi i dytë është Andrea, Casey, Frederik, Ron, Gani, Ester, Mos na Ron, spiononi, ju lutem. Gani O Big Mama, dhe e Alba. nemi. Ku shkon? Po shkon banjo apo? Ne jemi grupi Big Mama. mirë. Në momentin që bie gongu vazhdon Ne loja. diskutojmë për pyetjet. Do më thonë dy grupet nuk mund me kon bashkë. apo? Po po si ishte kështu, ju Shani diskutoni gjo. për Tani ti do na bosh neve, Pyetjet i ne, bëjmë ti do na bashkë. bosh neve pyetjet e Jo, para. unë do ja jap Jepni përgjigje, pyetjet pastaj ne A, dhe ne me do përgjigje. letër. Jo, nuk do shkruani, po do i mend, reflektoni, mendoni e pastaj vendosni. Ne diskutojmë. O Limi mbyllim nga e brenda. Nga shkalla 1 deri në 10, sa e duam Elinarën? He, një pyetje agaj. Pinikshi dhe në 10. Po. Zerra. Më jep një çakmak, më kush ka? Ti faleminderit shumë që na bërën derë se dashuria tepër të velesitet. Normal. Ocu velesita. Thank you. Së ngrofa da unë. Grupi humbës do ketë një dënim, ë? Kështu që mos e lënim jo. Të fakiri prap. Ne nuk besoj që do humbim. Inshallah. Berandin e keni super zgjut. Big Basta. Edhe Big Basta. Po ashtu është Keçi. Ama grupi veç tjetër- njani ka më Andueli përgjigj. është shumë i mirë. Keqi. Gania i gjo do Benjamina e do. Sa me ne Gania? Po, po, mos më çomë te fakiri. Ti janë e Gani. Ti je i fitum tash, se. Te Jo, ti fakiri ka s'bën me rënë ndaj zgjedh më ata. Erza! Mirë, pra ti si kryefermer ke drejtën e vetos pastaj. Unë pastaj do marr përgjigjet Lime një sekond. Kush humbe, kush fiton. sepse asun. E ke dheza? Veç të pish, po. Mbyllë çika atë dritaren aty të lutem, kush është? Mbyllë edhe këtë Kesi. Përgjigje tani? Jo. Kur i ke? Në momentin që ju jeni gati me i dhënë përgjigjet, Hajde, vjen Big Mama. gongu përfundimtar. Dhe shkoni merr unë shkoni marr përgjigje dhe Ah, okay. bëhet konkluzioni. Ke këtu pyetje domethënë. Pyetjet këtu i kam. Hajde, Përgjigjet si kam. Fal, ne do të përgjigjemi pa alternativa. Po. Dakor. Pak a shumë janë gjë gjëza. Ah, okej, me gjithë shu, ah, okej, okej. pyetje Atëherë ja erdi me inteligente. Big Mama. Atëherë kena fitu, pra. Pyetje Në inteligente. momentin që vjen Gongu, gongu, do të unë ju vjen jap gongu. pyetjet. Okej. Shoshi Gjogjës është asgjë. Qara. Qa është kjo kalo? Halo, Qoj kush shi si ka gjë. Shuni, fokusonu. Kush do jetë si ty? Lea, Lea Big S'ka lidhje Boss. na vendosim. Unë besoj që të japim një femër. Pyetja e parë. Jepja Big Boss. Një femër ka Jepi. Pesë Një, lexojmë. një, një fermer ka 17 pula dhe të gjitha përveç 9 ikin nga ferma. Sa pula i kanë mbetur? Edhe me ta të mund ta lexojmë? Si u shkjo mi? Përveç 9 dikin, Një fermer- atëherë 9 kam mbetur. Atëherë, një fermer ka 17 pula. Të gjitha Dhe të- përveç 9, Po, Veç për, pak ta dhe të ngorë. gjitha përveç 9 ikin nga 9 ferma. kanë ngel. Sa pula i kanë mbetur? Bravo, Nëntë. bravo. 9. Po, non, mirë e thonë. Non. Po të gjitha përveç Përveç 9 9 pula, përveç ikin nga se met, ferma. non tjerat janë ik. Në një stall janë 5 kuaj. Çdo kal sheh 2 kuaj të tjerë. Sa kuaj janë në të vërtetë? 5, 5 kuaj. Në një stall janë 5 kuaj. Po. Çdo kal sheh 2 kuaj. A do të thonë Dhjetë janë, 5, dhjetë. 5 shohin 2 kuaj të Jo, jo, tjerë. jo, një stall ka Një Sa kuaj Janë janë? pesë. Njoni shef ka dy, ato do janë tre. 5. 5 janë olla. 5, se s'ka si Pesë të shohin. shohin. 5. Ata shohin Çdo- Po, ndryshe. bërtisni se mund t'ju ngjojnë ata. Nëse një fermer shpenzon 2 ditë, Bërtiti. nëse një fermer shpenzon 2 Ule ditë, qik se. nëse një fermer shpenzon 2 ditë për të korrur një fushë me 10 hektar, sa kohë i Një edhe një duhen herë. Më fal, nga fillimi, të Nëse një lutem. fermer shpenzon 2 ditë për të Shuni korrur bre. një fushë, O hiq atë kunjë nga dhëmbi, se na shkon në vëndje. Ama bre, E, a bëni, a bëni veç mos kem negativitet, please. ku ku çfarë njerëz? Mos kemi negativitet. Shumë e vështirë. Vazhdo. Nëse një fermer shpenzon 2 ditë për të korrur, për të për të korrur një fushë me 10 hektar, sa kohë i duhet për të korrur një fushë me 30 hektar në të njëjtën ritëm? 6 ditë. 6 ditë. Nëse një lio, nëse një lop jep 10 litra qumsht në 5 ditë, sa qumsht jep në 10 ditë? 10. 10. Në 10 ditë sa jep? Nëse 10, 10. 10. Kështu thonë 9, 10. nëse tre firmë, nëse tre firma kanë Një minutë, edhe një herë, ta, mos u citolo. nëse Nuri. një lop jep Nuk 10 jemi litra qumësh në 5 ditë, atëherë 20. 20 litra. Nëse një jep lop një Nuri, Po, pra. gjë pak zemra me një 20. tjetër se këto e marrin ma vesh dialekt Nëse- Shqipërisë. logjika. Nëse një lop jep 10 rit- 10 litra qumësh në 5 ditë, sa qumësh jep në 10 ditë? 20. Po. Nëse tre ferma kanë 3 hambar secila, sa hambar ka në total? 9. Nëntë. Ej, Nëse një blet prodhon 1 gram mjalt në një ditë, sa blet duhen për të prodhuar 1 kilogram mjalt në një ditë? 1000. Po, sa Shihni me kujdes, Po ha, se 1000 janë pyetje gram me janë spec. 1 kilogram apo jo? Nëse një vlet Prodhon 1 gram po, mjalt në vetëm një shumë ditë, zime, eh? sa blet duhen për të prodhuar 1 kilogram mjalt në një ditë? Po sa 1000 ka një blet apo jo? kilogram? 1000 gram. Unë apo jo? matematikën e kam 1000 gram është? Apo 100 gram. jo 100 gram është 200 gram. Po pra, e, 1000, 1000. Një fermer, 1000. 1000, se 1 kilogram me 1 gram. Mirë Prit, Elena. Një fermer ka 4 hambar dhe vendos të ndërtoj edhe 4 të tjerë. Sa hambar ka tani? 8. Edhe 4 të tjerë. Prit. Po pra, ka, Katër, i ka herë katër? 4, po jo herë Jo, 4. ka 4. Ku po shkon ty 4? Një fermer ka 4 hambar dhe vendos të ndërtoj edhe 4 të tjerë. Po. Sa hambar ka tani? 4. 4 ka. 4. Ah, okay, vendos të Tani. ndërtoj. Okay. Po mbase mos i ka ndërtuar apo s'ka lidhje? Jo, Vendos, Sa si ka ka, vendosur. Ka vendos Sa ka me bo, tani? nuk ka, Okej. nuk ka përfundim. Një ros mund të rosa është shota. Një ros mund të notoj, por mund edhe të ecë në tokë. Nëse një ros kalon nga ferma në lum dhe mbrapsh, sa sa këmbë ka prekur toka? Ku, ku. Kalon një lumë as ti, zero. Nëse Në një ros mund të notoj, por mund edhe të ecë në tokë. Po. Nëse një ros kalon nga ferma në lum dhe mbrapsh, sa këmbë ka prekur toka? Një ros i ka dy këmbë, apo? jo? Atëherë dy. Një fermer mbjell 30 farë, vetëm 10% mbin. Sa bim rriten? 30 farë. Jo, 10% mbin, 3 i bie apo jo? Po. 10% që i 30-ës. Nëse një lopë ka 4 këmbë, sa këmbë kanë 3 lopë dhe 2 dele bashkë? Atëherë 3 herë 4 i bie Po, Sa shpejt i 12. zoti plagohet. Da, po si do më 13. Nëse një lopë ka 4 këmbë, Po. sa këmbë kanë 3 lopë dhe 2 dele 4 bashkë? herë 3. A, Në më veç 5 pak. 5 herë 4, 4 e 20. 4, 8, 20. plus edhe Po se të E, të ti gjitha diko- 4 kanë. Gjitha nga 4 Po, i kanë, po, 20. Në Po si një 20 më, si është për Veç pak sa sa lop janë, apo veç me ditë sa lop janë. 4 lopë edhe 2 dele 4 bashkë. 4 Edhe- 8 Ja, bëjmë 12 tre. Lexo jo, Lexo dhe herë më Big Bossa. Një, nëse një lopë ka 4 këmbë, sa këmbë kanë 3 lopë dhe 2 dele bashkë? Pra, Që i 12 bie? plus Tre 8, lopë, 12, Nga 12 4 plus 8, 20. E sa dele janë? A janë 2. 2 dele o. Dy dele, Dy dele 30, që parë janë, 20. Po. 20. Okej. Në një stall janë 12 pula dhe 4 derra. Sa këmbë ka gjithsej? Atëherë derri ka 4 këmbë, i bie 16, edhe 12 pula herë 2 i bie 24 plus 16 i bie 40. 40. 40 kafsh. Kjo është shumë kafsh. Nëse 40. Po shënoj apo s'ka ku? Po s'ku si. Nëse një fush është 100 metra e gjatë dhe 50 metra e gjerë, sa metra është perimetri i saj? Perimetri i bie 100, apo jo, jo sipërfaqe. Një sekond. Perimetri është Jo, 100 i gjithi sa është fusha. Ajo i bie sipërfaqe apo? Jo, jo. Perimetri është perimetri. Perimetri, perimetri i rrethit është nga fillimi deri në fund kështu. Jo Jo. sipërfaqja. Jo, jo, perimetri është ky kështu, plako. Sipërfaqja. Fush, jo, nuk është sipërfaqe. Vlla, kur e kemi një rreth, perimetri i rrethit, a është ai që shkon mes? Po. Ai quhet perimetër. Po. Atëherë, kemi 100 metra e gjatë dhe 50 50 metra e e gjerë. gjerë. Sa është perimetri? Një sekond është rreth. Jo më jo, Po, s'është nëse rreth. një fushë është 100 metra e gjatë dhe 50 gjerësia. Po pse metra, po rrumullake se mora vesh. po sepse E mund perimetri shembull. është ajo vija e drejtë. Ajo është diametri në rreth. Në Po, rreth po është nuk po të diametri. kërkon sipërfaqe më po. Po pra, po çfarë po kërkon? Perimetri. Perimetri, pra perimetri është që i mbledh të gjitha. E pra mirë pra po. 150. 150. Okej, 150. Një, Jo, prit. Jo, 100 metra gjatë. Atëherë 50 100 metra e gjatë, fusha ka 200 që, Po. 200 edhe 250 që, edhe 100 300 metra. Një ros lë 3 vezë për çdo 2 ditë, për çdo 2 ditë. Sa vezë do lër për 6 ditë? 3 vezë për çdo 2 ditë. I bie Tre ve- herë tre 3, herë- 3 herë tre 3, 9. Aq. Gjashtë, jo. Për se për dy ditë sa vezë lën ditë. Vezë Po për dy çdo Një ditë e gjysmë. Një ros lë Një 3 vezë e vezë për gjysmë. çdo 2 Tre ditë. Sa vezë do lër për 6 ditë? Atëherë 6 pjesë Gjashtë- 2 i bie 3. 3 herë 3 jo 9. 3 vezë për 2 ditë. Dëgjoj. Po, 3 vezë. për çdo 2 ditë. Atëherë 2 Që i ditë bie 3. 3 dhe 3, 2 ditë janë 6. Po. Sa vezë do lër për 6 ditë? Po lale 9 pra. Nëntë. 3 në çdo 2 ditë. Dyshja, dyshi që me plotsu 6 është 2 plus 2 plus 2. Mbaru më le. Për 6 ditë apo? Po. Jo, është 3, Kjo në 2 ditë po bëj 8, 2 ditë i bën I bie 2, për 2 dy ditë ditë, pushon edhe 2 ditë i bën tjera. Gaj, kemi Çdo një ditë. mënyrë shumë të zgjuar. Disa thonë që kemi mbaruar. Po edhe ne kemi. Për ju Në një fermë janë 100 patkoj. Çdo kal ka nevojë për 4 patkoj. tani. Sa kuaj mund të mbuloj kjo sa 25. Ka 100. Na e kryme. 25 më lë, 100 Për pjesëtim 4, 4, 25. Po ti marr ti pyetjet Apo jo. një marr përgjigjet marr të na. Mbarum edhe ne. Po merr lirë. Ka tjetër mos. 100 pjesëtim 4, 25. Mbaru më në Olimo.